Kam lindur tre fëmi, smidhuruan, Arjola Demiri nxehet me kritikat e komentuesve. Kam stria, kam celulit. Aktoria shqiptare Arjola Demiri është përballur me një numër të madh komentesh negative dhe kritikat të ndjekësve të saj, lidhur me format trupore. Me sa duket, Arjola është e lodhur nga kritikat e ndjekësve dhe ka vendosur të përgjigjet me një deklarat publike. Në një postim në Instastory, aktoria shkruan se nuk ka nevojë të fshihet duke sqaruar edhe editimet që i ka bërë fotove që ka postuar. Nuk kam nevojë për filtra dhe as Photoshop për të fshehur nga ju. Unë e dua veten me gjithë imperfeksionin tim perfekt. Mos harroni, kam tre fëmijë njerëz. Nuk mi kanë dhuruar, i kam lindur unë. Do kem stria, celulit dhe kjo s'ma heq dhe as ma shton bukurin. Mjaft komentuat mbi fotot e mia sikur kam zbukuruar një zombi me efekte. Kam zbukuruar thjesht ngjyrat e fotos. Na keni lodhur me këtë gjyqi në komenteve sikur të jeni profesionist të editimit të fotove. Filloni punë diku më mirë, shkruan Arjola Demiri.